Dashi, në dashuri do të ishte më mirë të mos kapeni nga ankthi dhe t'i bëni gjërat me qetësinë dhe racionalitetin maksimal. Në frontin e punës, Jupiteri dhe Marsi janë aleat ndaj mos u shqetësoni. Demi, sot kushtojni vëmendje ditëve në dashuri sepse nuk do të mungojnë polemikat. Ndryshimet po vijnë në punë, por do të jenë pozitive dhe do të jenë të suksesshme të gjitha punët. Binjakët, sot hëna është përballë dhe krijon disa shqetësime në marrëdhëniet në çift. Lajme interesante do të vinë në punë nga mesi muajit. Mund të jetë koha për të parë përreth dhe për të kërkuar mundësi të reja karriere. Gaforia, sot në dashuri është një moment verifikimi ndjenjave dhe stabiliteti i marrëdhënies. Në punë keni pak përpjekje për të bërë, por do të arrini të përfundoni gjithçka. Do të jeni në gjendje të arrini gjëra të mëdha në çdo fushë. Luani, sot në këtë ditë gjithçka po ecën me notë në dashuri dhe në punë shpërblimi juaj është afër. Së shpejti do të keni gjithë kënaqësitë që meritoni. Virgjëresha, sot në dashuri parajsa është nanën tuaj, kështu që nëse jeni beqar do të keni mundësi të takoni dikë të veçantë. Në punë do të bëni zgjedhje. Nuk mund të vazhdosh kështu pa synim dhe pa objektiv. Peshorja, sot nëse jeni ende beqar, këndo sepse e keni humbur pak besimin e njerëzve tjerë. Në punë po kërkoni stabilitet, por tani për tani duhet të shtrëngoni dhëmbët dhe të mësoni të menaxhoni pasigurinë. Akrepi, nëse ka dyshime në dashuri, duhet të përpiqeni të sqaroni më njëherë. Në punë mund të kërkojnë të merrni pjesë në projekte të reja, por tani për tani është më mirë të përmbaheni atyre pak të lasheve që keni. Shigjetari, në dashuri duhet përpiqeni të keni një vizion më pozitiv për të ardhmen. Mirë në punë për të gjithë ata që punojnë me publikun dhe më gjerë. Bricjapi, në dashuri ka shumë paqartësi, por problemet duhen kapërcyer dhe të mos lihen aty. Në punë nuk mungojnë lajmet, sidomos për ata që duajnë të bëjnë gjëra. Ujori, sot kjo ditë ofron emocione të bukura fal diellit dhe hënës në krahun tuaj. Në punë është mirë të mos emocionoheni shumë nëse gjërat nuk shkojnë ashtu siç dëshironi. Duhet durim. Peshqit, sot me hënën në favor dhe gjithashtu Venusin të shtunën, emocionet do të jenë të larta ndaj përfitoni nga ky qiell. Në punë dëshironi një ndryshim, por do t'ju duhet të përballeni me realitetin.